Gjykata e lartë ka rrëzuar ankimin për sekuestrimin e disa pajisjeve kompjuterike të kompanisë Google në pronësi të Arber Veliajt, vllait të kryebashkiakut të arrestuar të Tiranës, Erion Veliaj. Google është në hetim nga prokuroria e posaçme, SPAK, në ndyshimet se ka krijuar një sken pastrimi parash me shoqërinë e telefonisë celulare One. Në tetor të vitit të 2025, agjentët e Byros Kombëtare të Hetimit sekuestruan disa pajisje dhe materiale të tjera në zyrën e Google SHPK, në kuadër të një hetimi që ka gjeneruar nga veprimet procedurale kundër Erion Veliajt dhe bashkëshortes së tij, këta të fundit të akuzuar tashmë për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje të pasurisë. Prokuroria e posaçme dyshon se Google e Arber Veliajt dhe shoqëria One kanë krijuar një bashkëpunim abuziv. Sipas dyshimeve të SPAK-ut, One fitonte tendera pranë Bashkisë së Tiranës, të drejtuar nga Erion Veliaj, dhe më pas një pjesë të parave i kalonte për shërbime reklamuese tek kompania Google e vllait të vogël, Arber Veliaj. Në dosjen e lexuar nga Bold News, prokuroria e posaçme thotë se në kuadër të hetimeve që po zhvillohen lidhur me raportet financiare ndërmjet shoqërisë telefonike One dhe shoqërisë Google të Arber Veliajt, janë evidentuar disa lidhje tregtare që përfshin edhe kompanitë ASVL dhe Kuadër.com. Sipas dosjes hetimore, dy kompanitë e promovimit kanë përfituar fonde të konsiderueshme nga Bashkia e Tiranës nëpërmjet kontratave dhe sponsorizimeve për organizimin e eventeve kulturore dhe artistike. Nga verifikimet e kryera, rezulton se këto subjekte kanë pasur ndërveprime financiare edhe me shoqërinë Google SHPK, e cila zotrohet nga shtetasi Arber Luan Veliaj. Në korrik të vitit 2025, prokuroria e posaçme përfundoi hetimet dhe dërgoi për gjykim kryebashkiakun e arrestuar të Tiranës, Erion Veliaj, bashkëshorten e tij, si edhe disa biznesmen të akuzuar për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje të pasurisë.